Në Lesh është zhvilluar një aktivitet sensibilizues me moton, Unë zgjell të jetoj pa dhunë. Kjo fushat sensibilizuese vjen në kuadër të 16 ditëve kundër dhunës me bazë gjinore. Në këtë aktivitet, u shfaqen mesazhe me imazhe kundër dhunës, ndërsa të pranishëm ishin të gjithë aktorët e përfshirë në nivel lokal. Koordinatorja e shërbimit psikosocial në drejtorinë arsimore, Alma Shyti, tha se përcjellja mesazheve kundër dhunës është domosdoshmëri. Hapja fushatës sensibilizuese për 16 ditët kundër dhunës me bazë gjinore na mobilizon gjithë bashku, sidomos shërbimin psikosocial në përshkolla, në mënyrë që të transmetojmë tek fëmijët jo vetëm mesazhin kundër dhunës, por mesazhe në rritjen e respektit ndaj njëri tjetrit, komunikimit pozitiv, empatisë, tolerancës dhe barazisë me njëri tjetrin. Përfaqësuesit e institucioneve përcollën mesazhet e tyre mbi pasojat që sjell dhuna, ndërsa kërkuan bashkëpunimin e të gjithë aktorëve për të frenuar fenomenin e dhunës. Kemi shumë nevojë për njëri tjetrin. Kemi shumë nevojë në familje, në shkollë, në komunitet dhe fëmijë, qytetarë të paqtë ka kudo, por ne do të bëhemi bashkë të gjithë. Edhe unë i ftoj dy tre nxënës që të thonë stop dhunës këtu. Stop dhunës. Misioni i këtyre 16 ditëve është të bëjmë botën protokolli, që do të thotë të bëjmë botën plot me jetë. Të kushohja fëmijët një nga një, të cilët fytyra tyre qeshin ndërsa japin mesazhet, do të thotë se nëse ne arrim të ndërgjegjësojmë çdo individ të shoqërisë tonë, që sa më lart të marrim dhunën, pasi çdo statistik që tregon që ne jemi një shoqëri e dhunshme, të cilën po e transferojmë nga një brez në një brez tjetër. Të bëjmë botën protokollit të thotë që çdo njëri nga ne ka mundësi të bëjë diçka të mirë, ka mundësi të mbrojë një jetë, ka mundësi të shpëtojë një rast, një vajzë, një fëmijë apo çfarë do të rasti që është. 16 ditët e fushatës kundër dhunës do të shoqërohen me njësër aktivitetës sensibilizuese në Lezhë me qëllim minimizimin e këtij fenomeni mjaft shqetësues për shoqërinë.